Luizi Parandjen largimin nga shtëpia e Big Brother VIP Albania të Shtunën. Luizi ka gjithë ditën e djeshme që thot se të Shtunën mund të lërë përfundimisht shtëpinë e Big Brother VIP Albania 2. Ai mendon se do të ketë edhe për të një zarf të zi për shkak të debatit që pati me Evën. Kjo e fundit u preshtua nga vëllai madh ditë më parë pasi ofendoi Kristin, si dhe u kthye Luizi duke i thënë ta çaj kafkën. Ndërkohë, Luizi gjatë një bisede me Tanin u shpreh se e ka kapur një tip sikleti nga kjo gjë. Më ka kapur një tip sikleti, për çfarë? Se mund të iki të Shtunën, kush? Unë, për rastin me Evën, seriozisht e ke? Po për zotin, po jo, burë, që e tuk e thënë? Po të ishte për të ikur të Shtunën, do kishe ikur dje, është thënë. Jo, nuk është ashtu, është si herën e kaluar me rastin e Kiares të Klavamani, nuk e sollën direkt, e sollën më pas. Nuk e shanse. Atë dua, por do ta marrë vesh nesër, ka thënë Luizi, ndërkohë që tani jep stimuj dhe thotë, nuk e shanse.